Lëkë e ka dalë se një shkullë e krejtë flokët. Jo, ja, hajtë, qërë. Që shpo kujtanë? Në konë vetë i kishe zonën. Po vetë s'po mojë. Mas mirë kapë që shto ato po t'pinë për ftyre, tana po t'a zanë këtë ftyrën. E. Më ka dalë mojë? Hiqë valla më stu i ka dalë se hiqë së të më lindë mu kërkon. Pse si zunë e vetë prona? S'kam shka me të bo. Që? Hiq, më s'pëshoj, s'kam shka me të bo. Që shtu fluk të gota, po do nimi bo, tash. Tjetër herë, i prim, pak, edhe s'kam shka me të bo. Sa për që shtu adhone nuk moju. Po, adhone zish ka të thash, më një zonë këtu fluk. Me një që në lofë. Më bo ma e mirë kishe. Po e mirë jam vetën. A, peshe. E, tash mas promi, ti lili, ti njëri i tri, edhe t'ka dzej që shtajshim për t'ora. Tash prit, prit. Qka i këpojno? Qe, të ja zonë që se qike e ljukt. Po piske, po mi shtrengonë, që t'u në s'pja shtrengonë. Po ma ka dalejno, se pljuk jem t'u i dhomin. Po jo, moj si dhomin, s'kam shka mi bon. Po pëse sa që me i tena më nëmë t'i zonë? E po është që të në ljokën e thash hajta, po më i zonë i ljokën. E po është të nejtë kishë për më në gjithë dorën. A në qëka mani, se atojnë më thimë të flukë, rrimë të burë. Sot një mujë sa një duj, sot më të më sa një një konopë. Tja në rejë mirë, që ashtë. Në ka dalë se ashtë ku gëllë shkaj të po. Jo, jo, se në so shumë, që sa mirë t'i këmë zonë. Hajtë, tjetër herë shkën të nëna jote, e zvjerë në më në gjithë dorën mune. A një nëna jo ke faliminirë? Puh, ah, faliminirë, se do pite që po më banë sa i dhime të një në reqë flotë. Në nëmë ka keve të vajnë, që kam që i kryta do punë që ta? Ti shka bona, bone në i sena në i. Po i nëmë, po krejti bona, si që? Po dhe po. E marrë ka do gëllash për sile. Ani mirë, hajë bashkë. Ta që të hojmë dishka në zëjtë dhe ftoftë. A, qa që po të dhejmën, po? Rëtës mëjë. Po, mësë më mëllim të i nëmë ty, bez gajlu në heqë. Po veç shtrina e flejtë. Po, vëllaj, asë më sëmë të ja po zgojlë asë një, asë ty, asë djallit, asë qikës, asë... Hajë të i nëmë, hajtë se gojlë një bojën qikës të me, e burë të temë. Po, po dhëtë një boj gojlë krejtëve. Kujna të rinjë, njëve plejshve, po? Po juve plejshve, bija kër po vine, kësh po ti këshyrë. Se ti qore më jo, ti je bija dikujna? Jo, vëllaj, sa për qore asë da një full. Dhe ti je më bija dikujna? Po jam, po... Bija s'kam paj, se faliminirë prej tyve. A më vëllaj, ti shumë i të full. Po pesha une, prej të mira unë full, kërku është e bija. Po shka po të t'keqë, hajde na krejt nështa, po qika shka t'bone? Ja, qika, gjësë më banë, po qështu... Gret, jo, gret, qësh nësë apje dhe gret. Po ja zinë shëmë i kur gjësë i bona, jo veç që ja shtërëngojshë më smiro. Më smiro shtërëngu ato i binë për ftyra atët. Oj, në po, po, ti qësh si të ma morë par qikën nga të vejti. Une, ti qësh silësh me qika tua. Une, ti ku ja ka dhon krejt. Po zotë është i ma dhe ko për krejt. Kjo është një katëron ma largë, ato të mijat janë... Po veq që është qikësini të ma këshyrë. Por e një që është to për djetë me gjujtë pushë. A s'ko ka gjollin një katra ma ljarë? A ne, ti duhet me gjujtë e babaj vetë. Unë i nëmë po dalë, e jo rëtë në me lofë, se... Hajtë, kam hajtë, më sanë. Sonjë ngu. Ja. Jo, më së të rukë kërë vështë lakë. Ja, ja, na veq më abet po bojnë. Ja, se më rukë, si ti në arena. Edhe te, nërsi qikë, shka hinshe, më shengri flok, më shengri flok. Se di vella, unë e përveti qashtu... Në kosh një nëti me tjole me ri, qika s'po faj. Pas në ti besen si në të zbo, po zdi shak i kuë në fundi t'i shkallë. Ja, ja, Allah i më stash qika s'ka faj kur gjo, po edhe jo, jo fort, po... Ta shti unë e veq i ashtrengu va flukë, se pipi mi ashtrengu me smira ftyrës. Se tjetër e si prik i heq, thamë hëtë të në najute, se po ju dhemëshe.
Păi la nu-mi cum nici. Tu rog și pe așa și că să te hai să chiga ca n-am ajut, e chiga ca doi. E doi că sunt tot azi nu l-am tu, e asta ne. Ce aș tu să uit, per her. Păr și ca doi. Și apă tu știi și că vă tu e doi me dvete? O, cu ești nu n-a go? Po. Și shumë të pojë ka go forë si u, vëllo. Jo, me qëfar, vëllo, këjt me qire, me fija është. Ka një anë. Si ti pe më ngo mua mi ko dojve, si ha mu ca përshejshë. Ta mërmenja. Po, po, ani. Ajde, më shkaj e të bon, e të po, dita shkaj një kashore bukë se bon e gati halo. Po, i nëm, jam t'i prit pura të i t'vi, teri sa t'je po, pa e t'je nazimi. Qishë, jam t'i prit t'i bëra me mu të nejtë këtu. Shka me po, i kum bo punt, bukën e kum bo, gjani kum mirë, kreti kum kry. Po, po, të vina ta rrugë. Aja dita për shkanve, edhe dreka ka një farërori, edhe dorë ka një farërori. O ne bukan ta kësha këtë i vishtin, po të jeti isha për më bërë, po të jeme bërë më të po vishti të angërë. Oha, baba, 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 po hëtë se ti vetë si e kërkun e kështë pjallin babës fojit. Baba i benon, pa orda dhe përnimi, o ne bukan të sem të kësui. Se tani një qëmi fjallë baba, po me të të nazajme. A një anu në vetë, bashkë mas mërëmi Piti e më vërna, huu, Allah e më sëmë bëftë, me vetë ndukë tua desë uni. Jo pre nënë se s'ke t'i kasë njëherë, unë e përka njëm të bëbë, përka njëm të mënu? A i njëherë desë njëri, jo asë njëherë, për dhëtë herë nuk desë. Unë e qëta shi mund të tu. Po, i nënë të ashtë dhe bëbë, pre, ka të la, jo më të qëtë shumë, ka shumë të qëka qëmë për të këtej. Jo, Allah e mund të tu, sa jo më kanë gjitë borë, për korizi. Po mu jasëpry me morra mu lujta, po se di edhe ata ka shkuna, shka banëna. Alo, e se di, edhe u banun sot, se në këllosh në këtë gjërno të e këmë bo. Po dhe po, ma mirë mës me full, mës me full, s'po banë me full, a pëshe. Me njëherë po kësën ti edhe bashkë, s'po më knau që kjo neja bëra me mu, a që shko bë një punë të tua, mësë më rëgjële. Ani, në, ani, po kështë me nejtë me vjerë në temë, së në quna. Se e kam edhe qike, ne mëj me do që të jash mullë. E ke kënjohës. E ke kënjohës të i tash veç. Me net me vjerën, hec me qëfar vjerën e qëfar vjerën unë e. Ani, non, ani. Po qërën e po t'lora hatë, ro. Po, dhe po, hajtë që, hajtë më shabilas. As të nejtër. E, e kënjohës këshë, pa rri me tyve. Hajtë a bose, bashkë mas mërëmi. E di luga shka ka rikëshin. E di edhe unë e qysh shtetash e qysh porrene, shka porrene. Po. Qyshto. Po kur ti kish gjaksurët në shpi, shkas qëtime fulle, shkas qëtime bëhën. Ti që, ba një punë, kish arsim i kish, këtë mu kish unë, gjënga, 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 gjënga. Hajtë shka ka dushi që më qafë, bile më së shafë. Hajde të gjollim, hajde të gjollim, hajde se. Me paskon ti ma i zoti.
me pas vrit ma shumë, i kishe bajt kër o konë tërë, për tash me përlekshtim. Po të i bojnë, a bojnë, i bojnë. Po da ka dalë. Aha, rovani një dherë. Dherë. Rruj po, rruj se vrava zë do. Po, rruj, po, po. Rruj, hajtë. A pi palana përshkëm për mërë sakitë në piqarë më lehë. Hajtë se përshkëm për mërë sakitë. Hajtë, pro, përshkëm. E mërë gjallë jemë. Ty dhe mërë vaki jetë. Tashtë. E shrovë i kja mjetin. Në kjetë lakështim të kemë. Tu fjetë gjithë verën e kohë. Po, po da shke me qume sprej. Që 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 shlëve? E, po, se keni këgjyrë jo, keni pre dru në tokë. A në gura, pale kjo. Bom, ju mytë ju viko. O, më sprej një beqë. Kujna i kemi kohë? Bom, bom, bom. Kujna i kemi kohë? Bola dhe nusës edhe mutë. Dyja. Po, edhe babet edhe nëngën. Ja, me bab, ty e di që e rrën. Po ato nuk po di. Po morin kështë piqojnë spira, po baj me thona, je për tokë, e dytër. Ata pe dita shumë për vikat. Po kërë e bo, kërë është e kishme. Po me gjallë, po hajtë që e qojmë të kovoqi. Edhe, a e di ku ma kovoqi? Allah e bo, nuk e di. Po kam qërë me arë me ty bashkë. Unë me arë të kovoqi. Po bab, dësh mu mësu mu dhe mu me darë pak të poshë. Me shku pak bazar bashkë e mi di, do sene se. A pak ke darë ke jetë një shetita? Ha, be bab, kur nuk mëson, pëse mëson një sen edhe me thonë që e mëson. A me gjallë, mu mëson një edhe. Meri që të dru, e të pëtëj, qaj ka pak. Gëm, gëm bo, shto? E vaqë që të cungën, e? Dhe qësë që tu, i qajën që tu për boj gati ti, kallë një duhonë edhe përshë. Ani, ani gjallë e, mani hajtë. Hajtë se pak në gaj. Pushat i bo pak se... Kovrë përën me pushu, kovrë. Na e dhe dhvitë. A më në reqë të gojë, e? Ja, ja, që të kurri unë, hajtë. Ha? Ti më se baj gajtën të me, unë që shtu për rritë. Dhe... Shkoda shpar dru ma shumë të minja. Po bre, po, dru. Dru, fu karavaki e mështë, o gjalli. O, se do po, pësa. Po, pashatyri. Po, dit, ta dit të bjotin që. Pasha ty edhe pasha mu, jenë dru fu karavaki, po. Më ka zonë. Ti ki qef me posë. A si drutë, në aje me hek, ty qëllë, a ty ty, po që kjo po dhe minë do? Në ka zonë plesinja, mërë djallë jemë. Se, i kisha tur drutë, të tash i të tume, të qame, të preme. Edhe në kishe kënur Ahmet, i kishe thonë, a, baba jemë bre. Po, jëmë plakë, jëmë lëhë. Qështu? Po, loj, po, e lo me drejtë, të kanë drejtë së punë, këtu po qëllë në akitë. Qëllë, bo, këtë, bo. Besa shumë për qovë. Vesh netën aki, krej qira të përmë. Pa që që zotë që të halëo më kalonë një një zotë, e që të në kom të mija për dalje për shetit dhe po, edhe drona di mora ma trona dhe ma trasha se të do. Vo po ti të më lemë me kalpra, shërë do më. Pa i për në ime dhe gjallë jemë kishe halëo e për qatë hakë po. Po më duke të di. Se për të kanë vizë në jetë të qërënë, hunë të dërë. Po dhe që kanë fyrë, kanë të katurë të takitë. Që të po frejnë një. Do të mirë osë, shumë herë, të me qalë një. Ja. Po prejka nëmë. Nëmë po prejka. Po e bërë një të frejnë, në thamë. Po e që repi të dojtë ashtë një qka të banë. E shërë? Shërë e fimatë. Fimatë bashë. Shërë e dhe na. Po përzimi shumë të një dhutit se. Lohëti në kohë e lohë që tashë. A gje e dërgjem, leke. A një dhe shak ishtë do, këto? A një ku? Ske një bo përgjohë, ha? Një t'ybe ja. A më përgjohë që ishtë një t'a bo? Kamon? Djoli baftjohë. Po?
I shon belja. Hajde deshka, me kam po ka? Ma ta i dret. Po kam nga truaj. Na ta i dret. Po të ma ollë shikim, po në katë një që. Po? Po për shka? Po loj, po, pëtan. Për një farë mejgje, të tu. Po po na. E kish zonë, ty e livit mejgje. Po po na shqiptarët. Qatë vjatë e kena. Që në rrimë rahat pa lujgurin ka pak. E sho, po kene vetë vetën në të rote po shullë dhe sajto përpit. Ash në dhe gosë, në shakish, krejnë halë, që të dhëmë ash. Ta, hele përgojë të qi. Po më veshuj. Sha, a i shin vrej, a i shin vra, plagu. Për pak të shin vra. Na po ka qështu një miljavë, se ka qëllu i shin dalë, si pa i ri edhe kështu dhe me i me burra. Ta këshu kështu në kërë gjoli në beljavë. Ash qysh bezën me beljavë, valoj të rastisht, ta ka zonë të janë një gjezën. Edhe këtë gjallem për pak ujtë e fort, edhe ajt njenjë taj që shkim pas që duhet qatë dikë. O, zërë një kërë. Besa ma dhoft i shbohelëm. Paj, qëre, i ketë si ja u pëthëm që qërë që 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 ka bunë e të lakjeta në i vrasa. Dhe për kjo nga të resa ma të vugle në ashta. Olo, i bobi di do është i poshtë, i poshtë është. Paj, ja me njështë. Pasha, zotin, në bobaj në kja falë. I drejtojnë. Po, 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 e kiqa po vjesa hura. Po, po me pas ndohë të shka? E ta mund me pas ndohë, ba ta për me ndohë, ja pas kanë pas një. Po, sash me mire, po, mi ljevit me iqtë. Sash mi. Se ba, shë aty bëmë beljavja, ma e mëllë që aty bëmë. Po, e vëllohet më gjallë jemë. Këtë do nga kresa tiri tash shka jënë. Dhe do shka jënë rrisë më herët. Kresë jënë bëmë për gardhinë për nga kresa. Ma prishe medjen, ma lujte gardhen, ma prete lisin, ma dave vaden, ma nale ujin, që si farë, ma gatelash. Bo, qëto filon i prejtë mi me shalë. Po, dhe një, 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 a ti përdoj që të më po? Shka të letë, kur dhe si të më? Ana i në me shalë. Qash, një, po, qash. Një, prejtë mi me shalë. Një, dy, ditë ka përtena me tua, të në dalë me apet. Vecë le cili që ka ku. Lua mërë gjallë jemë, tash më sprit i tijlje që është. Por dhe që hame të rindimin, jemë ta që të rjeshtë të shkajtë. Po, mërë po fatë e tijlë të takë, që të dohë, që shkajtë mandë, të nëjë sharojtë atë. Na shta më sprit zotin e, të përra i thejtë minë e rrërë, dhe nëjëllëve. Me pështu pak ishe anë? Po që ashtu dhe? Dhe dhe nëjëllëve, bile tijlë do thë gjithë vere budalëve. Po unë e pesbuti pak të thonë mere dhe meja, një kanë pritu me punu vere se punojnë të ashtë këtë, që ku nasër. Dhe, të i rneki i ase vere dhe meja, dhe se se. Jo, me vëmë, thasht ashtë, jo, hajtë më të marrë. Basha mu, po. Ta di se, daj nuk e nejtë gati kine fafume, po që si vjetë në zëmë. Shëme, po dhe, po si vjetë jëmë ljullim, jo, po. Po ma, a, po. Po, që prajisë është ti, buka bëhet me kohë, e më stacioneve vlezve, se ma s'ka mo, edhe po në baki jesmi pa kafjell dhe pa drikë. Nuk besoj e rovë, që ti, a ta dhe ti njohë. Një njohë të që e kam, edhe që që njohë, të shohëla nuk e ka bëhë që ta. Dhe lohë, talërë zotit të. Po më luhet e në rota dhe ajo, po me loqë pak i lafazoj. Me për mu për dhe qatë vërë, po me plakën dhe kësh të në dujë disën, në përpajtojnë, në këtë ditë. Pa të edhe në nga ka pako që më përzijin, punë të hujë, qështë të përzijin. Jënë përzijin të kërë zëhera, në këtë ditë. Hajde po, a shko.
Po më shku me përnume, mos më lodhë kuka. Ka me me thonë që s'pë lodhë. E një, ke me do, po ma lanë dorë. Që to po ta lanë. A në në më dojë që lush. Ja keni njëzë me mi morë. E? Dhe tyrat. Më su plakëshë një. E plakën shpizë dhe tash. A më në në vajtë. Po dalën që të qikë. Për shë? Po vajtë. A gjithë bukën e ka do së tamë. Vëlla, që më të më të më të më të më, jo bëra me neve. Pja? Jo, në në lukës, unë s'du se këmë më herë. Pse? Jo, vëlla, nuk du. Më që pak e bi, unë që mërën në dytri kashore bukë. Po, këmë më herë, të ne këmë kryu. Allo, jo po, ja këtheva se ishë më tukë. Ja këtheva, pa. Po? Sa mirë, që këstonë, unë që është pëtash. E vëllodi. Ma e lem shumë se të gjirtë. Bërëm, bërëm. A të bopë se unë tu i ka dhonë, po gjësë është. Ka unë në paraneve, ha, ha, na. Kërë jo, po do këti që kur gjënë. Po bopë unë të ushaj, mamë. Ha, e se na, me na paspit neve të etash, i ka unë tu. E? Po shka paski bomër e kështo? Havo. Pas po hëm ka pi krypës. Qysh pe pi krypës? A dre kërkone? E, krypa lirë. Se ka që veç e ka të rusë që ashtë të më. Ute? Valohi, gjeshën e pak më arë të hëmra, po krypë që ka që të më dhe që pe bani, s'ka posë. Po kërkoja i pja jenë, kërkoja, s'po hëm ka.
Presol koka, po djek ka goja pi krypës. Qa keni bo këto? Ishe ona. E kanë qitë me kajs, më më shtypje në që më hava. Në këto menu për një veç. Po mi be po, këta në res një gjelë në gjahë, provoni në njëra veç. Valoj, o të njëri unë e këshyra mirë më da. A ta mora me dija që të drutë? Po me bo, po bo. Na pas kilon pa drejtës. Po qështu se kem qarë në pa e hongër se, na së ndes mi uni po. Pa na me ta përve bo bëllë pak se më dok. Jo, që tu me ka një speqë. Tëra së në kini me në nejt goti me uni. Kërë ka jelon e veç pak, me këshyr a ka alkon që shto ma e. E hajt për vikër për je. Po bëj ka hesh? Bash, po ta bëj ka kumë. A përshë? Jo, ja mas ka le me rejtë. Në konë që është të valoj me, po është atë që të bukë që... E shka u bon, pro kjo? Une nuk i të vita kryp. I nuk se kuj pote dhe nga. O babo, si gjujnarë, se më shënë në s'ka faj. E kush? Kush ka faj? Baba pas ka faj, që jo kanë malë. Me gjithë pa blokin tonë. Valoj me azan, te di që shimaroj që. E me mos e qes, po shafas, shaku ka pas dhe cem. Qune, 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 ishte, ishte, ishte. Qune, qune, se kem qore për hamë, qe që është shvec, shvec. Ja. Ja. Pir, që dë sahat e kom thonë që me bën e bukë. A prama dhe t'jo dhe kërëm që t'u e bukë. Se? Njërë ku ta marani sen, do t'me provu për një herë, minje për viti, me këshyra ka bolle, ta na jo veç t'i qes. Ja, benim që bëllë t'i kam. Për ta e ka ngresh të amon, për ne e kënej në e ka këthy. Po getë që është du të ashtë. Dhe është rrëft ajo mesa jame që ka jute. Po gjështë më ajo të hongra, nuk kam shka me të rajtë. Pa sharizoni në zote që është nuk e. Në unë pëho be, bo, qështë që është me. Ajo, hajde të se. Njëja jote e në marrë, njëse një qa pa. Ja, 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 pëllim, gujë. Merë dhe djatë, bire, merë që si të shina, sa me vërë. Nuk se kërkoj edhe ti, bim të vetë. E kërkuva, bo, e kërkuva. Tana? Po one ti qërë që shë komaru gjithë edhe sot e po ma. E shë pas ka ndodhë në këtë... Lim zamë. Merë sot pja pas ke këthuj. Me këti. Lim zamë u t'ka pi krypë, sot zotë. Ja, ja. Ka pe heqë që ta se... A peshe lim zamë ja kanë gjithë pi djertë si me pe qërpësimit. Ka e ki menta, e ki sëta. Qum, më një herë, ome bi, hajde ishni. Shtek që së mumi nëse kina njetë. A një unë kur di që të bëra me mu, për e të ndi që s'ka me nërish kur gjonë, për sot. Kësha orë dhe në dësë së hatë që të me mu, me naunën me vjerën, e ka këna që vjerën. Vërë sa sa më tërë i pëshqirën në gjokën e kretë. Merë djelën, hajde. Ola benon, qështu s'm ka ndohë bashkë halotër i sotveq? Po njëherë ndohë dhe birë, pa në kaj ka pos mentë edhe e. Pi nervozës kështu janë rejsh flukë qikës, pëse pi janë rejsh flukë qikës, po të dhimët qika jeme, apo në mollë dhe. Êshtë pëse janë rejsh e ti si njënë prona. Me atë i gjumë ka shkuja ka të rusë krypën këtë. Ja buka këtë bon, tja do të më bon, jas do të më bojeqë. Drek i shpirti të buka? Ja, na gjatë ditë e kena punu me bolle. Edhe i thash vëllo që ju mdekë unë nëse puna fizike të mytë. Na në malë me tonë të shku të boj drunë, tash pa të bukë pa kushë heshë. E mërë gjallë, e mërë gjallë. Herë të këndash me apre vijë. A të mos me herë ndollë me herë. Ndollë aja ku me di që di e lasë. Në pas ndodhë që ti babës tënë sham kish baje, s'kish vetën pa pom shkava vikë për flukë. Sham i bojnë? Sham i bojnë, sot pa hiri njësë me kajsh të bënë, si ta gjënë botë. Ja, valoj, sot pja fauli, ndoshë, sot pas ka ndodhë. Abo? Se mo nuk ndodhë. Që tërherë, që se bënë që shtu gjëtë, valoj, këtë këmë është një me më. Jo, dhe gjëllë jemë, ja, na nuk e kemë nërmen. Ja. Me bon, ku me di qëfar për kiameti këtë punë. Po, që kjo, qika e hangër, maheret,
edhe tha o bob, i shkon për marak zotit, kur e kërkoj për zdit, qa jo për po na djek njeve tash. Po qa jo unë atë kanëzova, se bje pe qikës vetë, unë që u shkoj për i nëvë të jaciti. Se me kaj se ka bo këto, unë për të bajnë bje që bile, bile se ka bo veç për që ata këse janë mrej që a flok qikës. Kushon kjo, kushon për dje. Halloj me di që ka bo me të kajst. S'ki shka me bo. Në ishe soli me. Kullo ti gjëllien, më zbëzoni. Ha, buke dhe lejë, për sot me lejë. Qështu po, që ta djathëm në ta spica, e ta na... E përmirësonin është ta këtë. Po, me gjallë, e me spica nuk shtimit gjallë. Hajë se shkaun, hajë shkaun i herë, shkaun për herë. Po, a djeve bobë, se së shkaun kështu, ja. Shkaun në bjë, shkaun, hajtë. Hajtë qesh. Hajtë dy gojë. Me ta pa buke, po i nëmë. Hajtë dy gojë dhe të qatë, shka ki me bo. Valoj nuk mui me shtimune, me spica me gjallë. Me gjallë, në gjallë është ma mirë, ishë më sunarë. Valoj, jo që gjallë ma mirë. Po, letë shkon që shto sëllë, se mos të ka shku. Po, gjallë kja punë, gjallë kja me orë dhe me unër bukë, po duhet me unër bukë asë njëri. Në kërku be bobë do të qërë, si të ma kishë... Dhe qërë me shku pashtash. Si të ma kishë hatrin mu, më zbënë për tjerë me gru për këtak. Dhe të ka përcen që shto sëllë. Bo, te di që... Po, dhe në të ka përcen sëllë, në të ka përcen nesër e po, a i që shtu e gjallë. Po, po, mërë, që shepone më dhe... Po, që në më dhe? Po, që në qëkoj t'i qyjit e do gjonë, t'i qesë nëjse më më se jasë, po më... Po, tana jetë pa bukë? Sa, po, tu të shqipoj bërë nëjse në o që t'i bërë, që ofë poqë, pa ja ka gjitë venin e që shto banë, se më paskon tjetër konë. A, te se... Po, shka t'u kam ti, ko i grubë, ka gjitë venin, se ka gjitë venin, bon qështu, bon qështu. Shka ki je? A, peshe? A për shumë është që shumë? Po mund me gaboj grunë jarë, njëri nuk prish buë. Se s'gaboj ti për qikën e vetë sa ke, me të kalzova, po mësa ne në dulë. Nilë ne më temin, më s'kishka i bankollit e më shëj sa morit. Donë që aty t'ja qese t'ja shtypjen t'ja rriti. Me të mare milojt me këto, bum ati, bum ti, bum sa morit, bum kollit, bum ati, shkon kjo bum ati. E valoj, po që shto është puna. Aja po shijet mosa, për shumë me të më pa kokër buke. Ha, buke spec edhe djodhë dhe më stani zonë. Po, spec e djatë po, po, a din ti une që skudzoj gjertë me hongër. Po, më se ha! E shka me hongër fitë buke? Po, pak djodhë, pak spec edhe ka të kam përqenë. Po, djodhë në kusë. Dorë këtë a i bojnë, mirë edhe që? E jashtojnë edhe më shumë. A, si të bojnë vaki. Edhe në dorë që ashtu, ose edhe një ditë qëtër që ashtu, atërë po dhjetë të na, që fitë kajtë ko ka tu bon që ashtu. Hajt, hajt, se unë e këmë po, mëte e këmë... Vesh, unë e këmë e sjele, këmë e sjele, këmë e këshyre, këmë e hullum tukë e sfarpune. Kush për banë që to? Vajem e? Paj, pa vajem nuk vjen pi vorët e po, vajem, pa vajem jo. Veto të po, vajem, që? Ta shti buka thot lemza për të kopë, me një herë. Lemza më kopi pi krypës, po, kur gjës bëhën për një ditë. Edhe mës me hongër, gjëllë ditën e gotë. Na 30 dit Ramazan për një lojmë s'po në zonë kërgjën se një drejtë, në peka përcina që. A tëtë një mënëzoti se përban njetë. Me një mënëzoti. Po edhe sot në një mënëzoti. Që 2 orë ja këmë njështë më qumë e banë e bukën, po e këmë banë, që hajtë se dvinë baba, se dvinë burë, hajtë. Ta shme më kanë zitë në gjithë barki për korrizi, a jetë e bo menë. Valla, thashtë të kaj bukë për ordën ata. Se di. Mu po më lujnë me, i këty një lafë. Nuk janë lafë, nuk janë lafë ti, a pëshojsh... Ja, lisa janë, a pëshe pëshonën. A pëshojsh më në mosën? A në desë së bonomi një ditë, një tri e kjesë mi për hongër dhe që. Po, dhe morë mi thote hona. Sa herë e kemi hongër në thotë pazartë, a pëshojsh... E tu këthypi pazartë. Asujen se ka pru qashtë në kryqin është e regullume. Për tjetë në fyrte për të mund që lejmë za bëdja hova. Ajti i kishkoj për ja është, a kishe kur gjënës është puna juj, kapë sa hanët edhe më suptuj. A pa ujnë, gudzan më shtru sofra pa pas ujnë të. Shpirë për bëjnë, në njerë bënë hek, ta në shka me bënë. Këtë që tjetë dhe ujnë, që farë? E. Në që kam, a për kushe qitë? Kërët,
Më ma me nonë, nonë që atëherë unë hangër e kërkova, i shkonë shumë i sheshën. Këtë ma kështë? Po, nuk i di. Allah, veç, kështë tri ka plokë që zemë, anë është më hangër. Më ma me nonë, edhe mua që atëherë plokë kam i lidhë i krejtë në ka shtërëngu. E më ke hajtë, hajtë, se sem të shbunë, kja. E ma zi u merë gjëna dhe për të sa. U lëvë dhe me të hangër. Se për ta akur, bëjë më të rrë. Po shpirtin më hangër shenë që më t'i boke. Ja, më nga nuk e di o në. Po në është ajo i ka qitë krep. Veç me qitë ty e keq. Po ku shka pos tjetër i qenë. Pikur ku më këtë dirë, kur së më ka dish. Edhe tash që s'kam djohë, laja sa të e kom. Po i nëmë të shka me bo, me zdo s'të në shtyje. Po jo i bjo. Ma ma shë që që tamë, se tamë sa shta djemë. Po, aja ka zemrë në katiles. Ka zemrë një që është aja. Edhe, bo, pa e ta përvëndë në këtë që përinë e aftë në bo. Se jam mush menë në aja. A i pak më një që të tenë kush jam. Edhe a i këmbo në e herë. Qërë, të fa bëjë. Të ti nërvojë të se këmë këshirë më vë që këmë hitë. Jo, më në më salinë, hajtë se bëtë një. Që të që? Bo bëjtë besën, ashtë edhe ty. Ajde, vi. Që të ashtë të nga e qëtë i da. Besën avë. Besën heqë. Po. Shka e bojtë vi. Se prej, kur të morë këtë shpia, e kosë më ka dhe ishtë. Po jam mënu, hajtë, të shtë i hapërë edhe. E hapërë edhe jazëgjënit. Po shpirtin më hangër më bëllë. Se të posë më vëllënet më bëllë kjo. Se më konë që jam të i bëllë t'i shka të i ndohë, shka vëtëm. A më të mënohë me mërshë me shpirt. Që më një mund, krejtë senë. Kur pa e lo me prit një senë, a i të po. Kur së që dhe për venë, veç ullë rë dhe veç plejtë. E ri apet i kishë. Po shka me bëllë, ka të sprovu zhëti me to. Po, shëve bojnë, hon, shëve bojnë, e s'pëdu shëve të tonë. Po, a ti marrën që të rene, ti mrene, të rene, top, jam të lirë të shka. Ani, bjerë, jam ani. E ti mu së po mara, se po të këmirë. Stigova. Ti më që më sirë më mirë. Në po. Morë me që të apartak e t'jur qizë me qarë. Bile popa që qaj në zëjnë e t'ape. Ane në, hajta. Të më dhe që të shtonë të që si. Kallohë edhe këtë dohonë këtë këti. Edhe një, po më dalë kam duke që tu edhe dhe të në me dalë me mush. Me porësit, djallin mi thonë që ka bli me një kilë dohonë pazarë,
Cum e zici ca bune? Asta e a fost anotele. Pritone. Bun prin nodie. Cum e zici? Shka e të folë vetë me vete, njëri. La, i gru. He. A irda? Irda. Po, që këtu honë këka sos, dhe po bëj men. Mi thonë djallit me dollë. Po shka po shë mirë, ta shkëtu në këtë shpijen të ome, njëri. Edhe të honë i në të sosët e në të hargjotë. Po? Kështë sosët po duhet me ble. E thasht i thonë djallit. Po tu t'na që edhe nuk din, besa edhe nuk dam. Edhe djali ma zi se nusë, e zanë vonë bashkë i përpoqë i zoti. E i përpoqë i zoti që shto, i shkonë pa na fakin e oti. Vrejmë se t'kur hajrë në sproftë, se mësi ti kesh t'a kallë shpijen. Po? Po. Nik që është nusëja që është tonë. E bija që është tonë, zara ju gojti aty në dojve dhetë për shërë. Për shërë se për hajë të ibe një kishë gojë. Po e ta zdukën bre kishë me konë? Bashë që shtu? Që zdukën, vetë e krytë e temë shka o të po, shka janë të po këta. Ani kjo arse të e ke hajë që sëtë, hajë të ashtonë. Valohi nuk janë regullas një anë. Qështo? Po di shka thome i grungë vëllohi, nuk po di shka me thome. Jo, denë po s'ta ka dhoni një me zotë. Ata... Ne. Ta është i kanë lidhë kontë. Ka bo njeri me këta? Po bile më stuj mja mirë, ja është to je kështo. Heq, ka ndzaj nërësim. Edhe gjallit. Po shuj bre se që edhe cigaren s'po mlela hatë me në reqë bre, zotë amon. Po, e bone. Kështo? Unë sofe pa pikujt, e bone i presëllër, të tana bumbumane, ka që kanë ratlane, ka që kanë bane, thotit e se 10 vetë janë, si e martja kur të njësë me bone i punë. Shka të vynë e rabashtronë, la i nje zotit. Ku janë tash ata? Ku di, ku di. Pse s'na i binë qajnë tash? Po ta është e bjena bo edhe të qaj, shë apë të dhvynë. Qështë për shë apë të dhvynë? Po të kujna se duhet asë puna që e banë. E? Ta theke po e përzike havlin me dorë, të të që u djegë moj, u djegë, oj shu që po më djegë qaja që po vjenë, se që kje ku gjësë po më djegë. Pse rrinë pa bukë pak, s'po kam gollë, po qaja s'po kryhët. Së në përdurojnë këtë kryu, më ka bërë krejtë rakoqë. Shka me bërë? Po ta është e binë që ojnë e të na. Po ku jonë në ta binë? Ta është po tërë mëre, a i në ushëm e tua, qikën tërë a ja vjenë. Në ushëm po unë, ku me ditë ku jonë, a janë jashtë, a janë mrana. Oj bi, oj qik bre, oj që bide. Fale papja. Haj bre bibi ma një tabël të honi, edhe një shkrebës përse t'i kun pas ka metë. Ani se përsa. Edhe kërë, por e si ti bërbi qatë qajlit na i bimë ma shpetë. Po valoj papja të nënak e përvej e këtë i pruën. E pa ani hajde, gudë në pak atë farpi, hajde. Qe? Si nëna si bia, po, trolavica e me detë për neve. E, s'kim fajna, vëllo, ka faja e djali. Qështu, therë tri herë, thirë i qiko, i bio, i qiko, i bio, dhe pa t'ja pasko. Qështu, e oma e mojë, qështu shkon, bla. Dhetë herë, thirë, një herë, në të fujtë. Shka është këtë puna? Shka ba njëri? Ja? A dhe gjo zemët? O mërzita bo. Jo vre biri, jo, ku ke jeti? La bo, kesi nëjse që të gjo. Që të pule i mshela. Dhe i palova të drunë që të. Se kishë urdu. Kishë urdu frime, kishë qitë për të u. Po. I drejtova.
Po që bëha kështë, thash bëha pesante, ma vesh do t'ja bëha thajnë, di të rejtë. Ani dhjo dhja milja pas ke bëha. Ko që me ta na kishë i se rëtëm. Shpet mi ke bëha. A bëha kjo me doshtë, te zëru ja bëha të. Jo, po. A ollu dhe bëha të? Jo, shumë jo, ka pak. Vete kur e ka lypse. Ne ishe qërqi, në erë t'i kur, në erë. Si me pas kohën më halë kurqër, ljarë për qaj. Ha, bu, për që ojë na? Po që njësë hatë da kanë thonë gati, jam pëbim tash, pëbim tash, pëbim të tash. Po anë se që erë onë e jela, ta monë kurqë, sa pasa. Ta monë, që ojë kur t'i nga onë. Jo, kjo që është të nejbanë, vëlla. Për ardhën tesë në e pas bukë, në së ojë në siqë. A, me na, unë avë te. Ki buki qef kejt për mene me ti pra. Dëshmon për i të edhe unë e ty me s'kesh këtu heq. A, po më përvlova, a? A, po më su gotë se i vdej. Po, jo bre bje qfar të përvlovi kjo, o këll koka po. Presova, a, kërë për keqin për nusa. Qisho po presov, qaj të thonë? Ja, që për mi mërë kërkoja. Kërkarin kushin së për tonë, së për bajka, së në goj U, zëta më. U, s'kom pijë që shto me kryp. Qaj. Po shka ke baj bi kështu? Na, morëm qavë maj na bone hord? Qështu në drejk, qështu tashti me qaj, qështu me qorb, me shkatke, pil kryp. O, valoj o bo, pasha qikët me shqeqerën e kum qitë. Mërë ti ke qitë nashta me shqeqerën, po që kjo krypa nuk ka shqeqerë. Pa, kërkove, a po. Dhe kërkova, as vesëm të di shka është të ndonë me këto. Oj, njëse, mos të kam përzimër ato farë të kutijat aty e ke mori ke qitë krypë, se ku në drejkë sa që na qitë e që ashtë të njejë. Pa, po si piskat nërën, se nërën asë kofaj se unë e kupo nërën me qëta gjysy që i ka qitë që qërë. Oj, bi, ka mujtë me morë vend që qitë e ka morë krypë, se dhe krypë atë që qitë e gotë se njejtja. Po pëse me boj nusë të shtu? Kur se s'na pi? Kur mos n'a pi? Po, kur në qikëm po t'a boj bi, që me qëllëm t'kemes dhe shko s'kom bo. Aja po shijet, qikën dreke, qikën dorke, qikën nesër, mos nesër, e në veç. A o kja punë e ty kështu? Po, valoj, ma na moj njëm se kujti këtu me. Kupi ma! Kupi ma që dy e me bëmë në kitë zëjtë, zëllën drekë, e dhe tash, Ja, këtu s'pas ka vetë vesh mu që nga burët me nërejsh, ki t'fa qëvoj e bukën e krej. Qysh mërë dhe qëvoj ta shka me pi, ha? Jo, kjo po derë ka qëvoj, më t'i shtë nga. Qo bre bim me rejsh nëjë bikë të mujtë, hajtë. Qa është të drejk nëjë boni? Kapi edhe ato gjëgjim a fletoroj, fund të borët. Heq ma! Ja, gjëgjim a s'kan faj. Gjoj, fund të borët e nam. Gjëgjim a s'kan faj, o birë, po kjo po faj, hajtë qu Shka nga pravaj zoti me këto, e i te për. Allah, se ku me posle të bëmë, ajnëm? Ko shmër është të bëmë, ja? Me kajs të ko, pe di që unë jam i pishtypjes, edhe pa qysh më nga smuë më nga qitë fore ma shkort, e qëtë krypën, e qëtë në gjellë, e qëtë në shqeqerë, më se post me kajs të me qafë për qëka june. Pa hajtë ti se unë e më te kom ledzu këta, në krypë, pa hajtë. Ja. A për shemër e birë? Shka nga zezaj zoti me tonë? Ne kalli zotë, ne kalli të qitë krypa në... Edhe ty ma shumë se nirë. Zaherë, kejtë të bjotin aty në të vetëve që edhe që i ka gojtin aton ka ata? Po, që si të rullavice e vlajtje zotit. Hiq ma shrysh bi këtu ujtë. Pshë që t'lja dhe dhe s'me një qikë. Mi zbonë mo. E pja u të vetë ale qëkon. Familjet dhe, edhe ta gjëmë një tjetër. I shodha në rahatan, bila jo. Po, kër në fokë e s'kishe posë. Ati që ka orë kjo, në fokë a ju një shkonë përri, cëmë. Se shka bojna nuk e di. Po, apet ma mirë sa je ma i rije, është ma rije, ma letë. Ma letë jam lidhë e sapin. Po, bile, njësë hatë e ma porë. Ja, s'kishka mi bojnë. Me të mirë se dërë, me të fortë s'kishka e banë.
Se tojnë bile je pja ullën e sësisha ja për njëve, ja? Më lojnë mërgjoll jem, bo të keshë të morë për ti. Që për t'i thëmë këto fjore, po e kje për zemrës plasë, edhe mështë mërë ty në qofë ma shumë mu. Halla bo bënone, da në leti mëra. Asë që jam me shloj, asë që moj. Me moj, që e shumë ba. A për shëhë dhe shtash? Ja, ja, ani për thët, ja, unë e se këmë bënë kështo, ja se këmë bënë, kush për e bënë moj ato? Ato, ata të prajtë nuk vinë kone me cita? Bo ba jenë, po vjenë pi huri, ta nona, pi qëtë krypën aty. Së di. Iqë, mosu me në fortë. Iqë mosu me në fortë. Jo, jo, kjo... Bo një të qyshë edhe dhe qëkon. Në qëka shpit vetë që ka dëllit për nërë? Jo edhe në i ditë këmë në kohë krejtë, di shka këmë në bo, për që shto nuk mohët. Gjykë që edhe ljukë që dhe të më gjekë me pikrypë e salu, edhe tash mjës qojë, ej. Ndrikë pa bukë, dorë ka pa qaj, pa ku gjonë, tash. Asje që janë ku është dikujnë, asje livdu është asë veç, o la mone e menta dhe hajtë. Hajtë në qërbë, që habitet, e harron që i ka qitë nështë. Po në qaj, që kjo e qaj të është fil me të pykë të kojtët. Ju kanë përzi, be bollë. Ju kanë përzi. I shala ju kanë përzi. Pa të kotijet ju kanë përzi. Edhe mu po më përzi. Pse s'mu përzi pej se jam gjallë me këta qaja, me këtë qurdo për kurs. Ska bova kia, aja ta shti ka. Qaq pun që ka shumë e qaq gollë, pi përzi e më kotijet. Më lohe mërgjoll jem me pas bonë nëna ju të qashtu. Vesh një herë. Jo dy, vesh një herë me pas bukë vaki. S'kish hangër bukë më në këtë shpi. E ta është titi. Kur gjësë për të thëmë mu? O, mërë bobë, ti shakon që shumë kom pak ma i ri edhe kore morë në fillim. Kësha di shka bëjo bobe. Po shumë e bota që e kam dhe një qikë. Për që të haka e si kalëshuroj dhe me ke e kam qikën së të doshtë më në këqyrë bilenive. Edhe... Këto di me ta thonë, ajo për fillim o konë shumë mirë. Po, sa kemi bo na punë, që kemi punue, që kemi prue, që kemi bojte, po kërë u lëllëm, e ta shqis po bojnë për gja, hajtë ti e këqofës ma shpetë këta. Ta këta gjyturima për këtuvi. Se banë men që kena mi metë në dorë, të nga paralizo me jesë me qështu, Veta petë ka më në këqyrë të në, se ko qore. Ja, po hajtë. Drejtaj punë të tua ma mirë, e më spritë më bo ma kiqe. Po me po dyshoj edhe diçka, mos e kom pi mërzis, bebo, mos u mërzit. Po shka u mërzis, nuk shëllë, bebo. Po shka u mërzit të djallë jemë, po shka u mërzit. Kur po dëmë, po shkon në gjeninja tje. Sa po dënë po rrërë, kush ja ka prish? Aja kemi prish në jërë. Jo, njëri, jo. Po mërzite si për nashanive, si t'i ndirë, vesh duke të shëtë të stërkejsh të lukë, ku me detë kërë e kam mrena dhe shka zvanë, as shëa, as atita, qëtë krypa, qëtë shqeqera. Ja, ja, qatë mërzi e kozëm nuk po për qëtarë. Po. Iq mëse më shifni, mëse më lëni se një katon që shijet ka lojës nuk da në birë. Aja o tu po, dhe lojës një qerja i prishët si të nashe. Qështu? A një i gjallë thuj nga bon, po ka bon thot një herë, a mon, që ke dy herë që ndo u dhe? Që to dy herë keni po ju, e sa herë kun po në përshpe, a dang rinjë, A të ngrëngë, a të thyjë, a të banë, a të fojë, a të nemë. Dhe shumë kanë bajte, kanë poë, kanë sënte. Ma zë të lakë, së të jamë po. Më shakjej nëmë. Po më së mërzetë se, bëllët mirë. A, po, baby.
Păi poș, po... A sus pe-n besul. Păi bine. Păi să șpirtin ta, n-o mai ca poți și-și dă. A vă ciurbă. Fă vă cioie. Păi n-o, păr te ciurbă, n-o vate cum cărcum arăt. În iuf calțouă. Pa vă te cioie, n-o te poștiu te părbluie. E părbluie n-o bașke, cred. Po... O ne po du me thonë di shka për. Fale bi. Masu dhe po lukja që të sanë. Fale bi. Pi kërko morë këtë shpi lukja jo, të sënë ka desh në. E të rëndezat të mënu më me bo. Po me bo pëtë ongin e kom qërë gjithë mirë. E, të hotri po bësta, kur s'ko pëllë? Kur se ti shka është në shti po bëntanë për prindë të vetë? Se prindë ka pëdonë. Po që të umënua e më pëshkej, e më qitë më botë keqe para krejtëve. Po këma kolë borgin edhe të. E në ma për e platë po pëjtë gjithë shko. Qa është po është e në rajme për mësë mërzete. Mësë jatë vetit ciklete, mësë jatë vetit mërzia, se mërzia të prishë. Lene qëkan qështë qëkan mo, ma su dit edhe të e falj. Oj, di, së t'ja mësu, anë? Po, së t'ja mësu, po, du është më mësu. Me njerës qëse që i kena në shpe, du është me full. Ta, oj, di, po, hotri, po, bëstan e që më ka këshirë mu. Shumë ka këshirë, shumë ka nëru. Hotri, tina, po, të të më ollë kërinë. Kështë s'po shansë pa një kur qëmë. A më të është lukja ju të është të të prunë. A dhe baba jam do të më mbesu bre se qiku më kohë. Po, anë nuk e di shamë e thamë më dhe më shumë. Po s'ma vlam ishe majtë të popi. Po jo i nëse kur të mërzit është e mërzit në dhone. Ne di ju. Po, ko zot për krejt. E një dit, krejt kam një këthik të qi është ka është të një bëmë. Edhe babajt, kam e po shë është të bërë në nga vetë. Që nuk është i raport që e shtenë. Po, me fjallë të bukta, jam si orët me për optonin. A petë, ka ka luet, ma ka falë, edhe pëse onër nështë nëse kam bëhe qëtë ka vetë. Po, si gjithë në nga vetë. Pasha zotin o të ushtime shkome me aja të kutina e me aftë kalcu. Po nuk po du më bërë belaja të ngu se... Te e një bërë gjyshin që shohë. Po më si shikon te, te qohë i. Po t'ju më një muve me përblu e krej. Po që e që po shone me syte, ne ato s'po më besoj muve. Po nuk i di hajde te për... Hajde te e ke bo, po në kur t'kom po t'yje, ata o gandesht edhe pak edhe mu më më thonë i bi, po te po s'ke po, po shka është puna këtome, me marë pak vetë mirë, e jo ashtu me më më thonën kapi qoj atë largoj heke. I bi, me po ma fajnë. Aja e ka ose ne mu hek mu pi shpiz, e mi apru t'i kanë tjetër po në stakë, pip se s'kam t'jollë. Jure me jam, sa t'jam gjallone, sa t'a kam shpyrtin, ti mu ljarku për kësaj shpije s'korë. Ja këta më ljargu dy jatë jasë njëna. Edhe më së vërzetë.